Bledar Selmanaj, 39-vjeçari i vënë në pranga për vrasjen e 25-vjeçari Giuliano Bullari në Babisë të Vlorës, mohon autorsinë e krimit. Në dëshminë e parë në policia i ka pranuar vetëm njohjen me të riun banues nga Tirana që u ekzekutua me plumb në kokë. Arma e krimit e gjetur e groposur në oborrin e banesës së 39-vjeçarit në Vlorë dhe rrobat që mbante veshur janë provat e forta të policisë. Por edhe për ballqyrët e Bledar Selmanaj nuk është dorëzuar. 39-vjeçari citohet të ketë thënë se arma dhe veshjet nuk janë të tij dhe se ai është përfshirë gabimisht në këtë ngjarje. Por grupi hetimor nga ana tjetër është i bindur se Bledar Selmanaj ishte ekzekutori 25-vjeçarit. Burime nga grupi hetimor thonë se ekspertiza ka provuar se pistoleta e gjetur në oborrin e banesës së 39-vjeçarit në Vlorë është ajo me të cilin u qellua Giuliano Bullari. Pamjet e kamerave të sigurisë konfirmojnë se ata u lutuan bashkë në makinë nga Tirana drejt Vlorës, ku 39-vjeçari shfaqet me veshjet e sekuestruara nga policia si provë. Dyshimet janë se Giuliano Bullari u vra nga Bledar Selmanaj për konflikte të lidhura me prishjen e pazareve të drogës.